tyne. Këto janë për musliman, që i thonë musliman. Për shembull ki, për shembull këtu ki shumë musliman. Mu më tha vëllai Ibrahimi rreth sa tha shtëpi, dikun 200 200 shtëpi, a? Familje, 200 familje. Subhanallah, 200 familje që janë të që paraqiten që janë musliman. Edhe shqiptarë, në përgjithësi. Domethënë 200 familje janë thujse një numër goxha i madh, a? Edhe 200 familje mu mbledh, ka, ka, ka një shumë modeste me thonë, mujnë me, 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 me bon shumë sene të mdhaja për islam. Edhe vallahi, vallahi me, me shpëtu fmijt e tyne. Me shpëtu pej, se përmendi ky vllai nudizmin që kam shkrujt për, për lakuriqësi. Allahu xhelleshanuhu thotë në Kur'an, Wala taqrabu zina innehu kane fahisheten wa sa'at sabila. Mos ju afroni zinas, prostitucionit, se vepër e shëmtuar është, e vepër e mallkuar është ajo. Pastaj tjetra, pra sa bëhet këtu prostitucion me të madhe. Pastaj alkooli si pihet, pastaj droga, pastaj të rit tanë, të rit tanë, si ndëgjojnë non stop Justin Bieberin e Bushido e ça janë ata këngëtarë të ndryshëm ku ta di unë. A nuk ka, për shembull ka të ri që i din 100 kongë, 1000 kongë i din, a Fatihan s'e din mirë.